Ja, ku jemi rikthyer në studio, po besoj që po masheni fytyrën nga gjitha ajo ëmbëlsirë që kam konsumuar paraprakisht. Gjithsesi, tani është koha që rikthehemi në realitet, po kthehemi tek biseda me të ftuarin tim të dytë për sot, me mua këtu afër zotëri Kastriot Sada, i cili është drejtori i shkollës muzikës Prenk Gjakova në Gjakovë. Do të flasim për zhvillimin e jetës artistike në qytetin Gjakovës e shumë çka në minutat në vazhdim, ku na tregon vetë edhe Kastrioti ndoshta edhe për rrugtimin e tij dhe lidhjen që ai ka me muzikën. Kastriot, mirë se erdhësh në Cit Kemsi. Faleminderit, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Unë fillimisht e kisha nisë me juve personalisht ndoshta për të na treguar edhe fillimet tua në karrierën e muzikës, e më pas do të kalojmë edhe tek shkolla, edhe te shumë çka tjetër në mes kësaj, sepse ka edhe shumë impenime tjera që juve vetë se bëni gjatë rutinës tuaj. Gjithsesi. Në fakt, në shkollimin e ulët muzikor kam përfunduar në Gjakovë, në qytetin tim të lindjes, vite para luftës. Në radhë parë kam qenë në instrumentin e fizarmonikës, pastaj në klarinet, ku shkolla e mesme muzikës u shtapë në Gjakovë në vitin 2009 ka startu si shkolla e mesme profesionale, ndërkohë që shkolla ulët muzikës është themeluar në vitin 1970, do më thonë ka një traditë. Më pastaj unë kam shku në Prizren, kur kam përfundu shkollën e ullët muzikës. Në fakt, jam njësë për me shku në gjimnaz, po nuk e di si ka ndodhë rrugës të i dërgu dokumentat në gjimnaz, jam këthy, mbajnë manë dhe qanë të babi, ka qenë para luftës dhe i kom thonë që pëdu me shku me vazhdu shkollën e mesmet muzikës, edhe kam shku në Prizren në shkollën e Lorenz Antoni, një shkollë jashtë zakonisht e mirë, dhe më thonë e logaritës e shkolla par e hapon në vitin 1928, dhe më thonë shkollë me shumë tradit e Lorenz Anton, që kom kalu jashtë zakonisht vite shumë mirë, kanë qenë ato 4 vite, edhe më pas të e kam përfundu fakultetin e drejtimi pedagogji muzikore në Universitetin e Prishtines, në fakultetin e muzikës, po ashtu dhe magistraturën, dhe kjo është dhe më thonë ajo fillimi e startimi me muzikën, me shkollën e muzikës, po jam shumë e fatë që po ashtu tash jam drejtor, do më thonë, po thuaj se 9 vite në shkollën Prenk Gjakova, në shkollën e muzikës, në qytetin e traditës, kulturës, artit, si që është Gjakova. Edhe ashtu njifet. Gjithsesi, e keni një histori interesante sa i përket shkollimit tuaj, e në këtë rast e keni edhe një histori, ndoshta pak më të rëndë personale sa i përket periudhës e luftës. Në fakt, do më thonë, vitin e parë të shkollës së mesmet muzikës, e kam fillu në Prizren, në atëm në vitet më të erta, kisha më thonë për Kosovën, ka qenë vështirë, sepse unë kam mëthu gjdo ditë, kam mëthu më autobus, po nga Gjakova për në Prizren, mësimi fillin të në ora 8, dhe unë nisha me një autobus që shkon të në Prizren, pas taj në Shkup një periudh, ka qenë ashtu linja, në ora 6 në mëngjes, do më thonë si ri shumë nuk ka qenë let, ku kisë parasysh mosha, situata shumë e rënd politike, cilin e ishë. Sa i vje, 14, 15 vjeqë? Ashtu ishte, po 15 vjetë, edhe duke qenë si djallë hasreti 4 motrave, bëjnë menë që shumë edhe prendit kanë pas më rak, po që dashnia për muzikën, sepse Gjakova nuk ishte shkollë të mesmet muzikës, qyteti me ofërt i Gjakovës ishte Prizreni dhe ka muthtuar, dhe më thonë, gjdo ditë më autobus, e mbajnë men që tiku 3-4 punktet policisë serbe kanë qenë, ku gjdo herë, dhe më thonë, në kanë dollur, kanë hyrë brenda me qanë për në shikuar, sepse për se cilin shqiptarë ata kanë mënduar, dhe më thonë, e kështu, ne kemi qenë terrorist për ta, të gjithë shqiptarët, fatkecisht, ka qenë shumë e vështirë, po që kam arritë e kam përfundu, pas taj mbajnë mend që vitin e gjysëm vjetorit e 2 të vitit e 3 dhe vitin e 4, pas taj kemi mbajtur në liri, kështu që kanë qenë përvoj pas taj e mirë në shkollën e muzikës, mbajnë mend kemi mbajtur njerë, kanë qenë institucione paralele, sepse nuk në lejonin që të mbajnë mësim në vendet tona aty të cilet ne duheshim të mbajnim, por që dashnia gjithmonë për vendin gjithë kemi sakrifiku, gjithë do më tonë diçka kemi bo si cili person në ato vite, dhe unë më ndje e përfundova, po që para luftë, do më tonë në vitet 99, Gjakova ka qenë si kur këtë vendet tjera, kina qenë do më tonë të kupun, se cili ka hum diken, unë e mbajnë menë, si do mësë Gjakova, do më thonë, flasë edhe për qytet, Gjakova ka qenë e cila ka pësu mësë shumë të kisha me thonë për qyteteve, jo vetëm me humbje materiale, po edhe me humbje shumë të tjera, unë e mbajnë menë, dhe është ka qenë 7 maj, ku filloj luftë
e madhe në qytetin e Gjakovës, sepse paraprakisht dikush ka qenë fundi i marsit 99 atër, pas fillimit të bombardimeve ka qenë datë 24 marsi, kur mbajnë mend, unë e kom shtëpi në rrugën e Çabratit, do më thonë, e njofi shumë edhe pas Gjakovës e Çabratin, Çabrati krenar, po, e legendar, dhe erdhen pas taj brigada 137, për të ndihmuar domethënë gjithë ata të Gjakovës, domethënë u erdhi në ato moment sepse Gjakova u kall e tëra, filloi të merrte flak dhe më njëherë pas bombardimeve të NATO-s dhe unë isha i ri dhe u gëzova shumë kur i pash edhe ushtarët tanë të UÇK-s, brigada 137 ishte stacionuar aty në lagjën time ku edhe unë kam shtëpinë, kur më ndeje filloi represalia, paramilitarët erdhën troketën në shtëpi të komshit tanë. Ka qenë datë 7 maj, kur ne pas të kaluam për pjesës e qytetit, sepse filluan e krismat, pa. Edhe kaluam kinse në një pjesë më të qetë, por s'kishte pjesë qetë, në fakt, si kur në tërë Kosovën, dhe ishin ata, ne ishim një tur me madhe, cilit kaluam në për Çabrat, pas të në urën e Taliqit, sepse ishte flakë lagja jo në rruga Çabratit. Krisma që nga mëngjesi ka qenë diku ora 9:30 kur ka fillu, dhe ne shkuam tek ura e Taliqit, një tur me madhe ishe pas, dhe sepse s'dinim çka të bënim, si të vepronim, dhe dy policë mbajnë mend me mask, filluan dhe i ndalin personat e lagjës dhe një numër shumë të madh dhe kanë ekzekutuar, ne kemi qenë një numër shumë i vogël i meshkujve, unë dhe mbajnë mend, ndoshta 3-4 vetë të tjerë të cilët shpëtuam, por i vranë të gjithë të tjerë të lagjës dhe ti ke qenë dëshmitare gjithë kësaj situate? Unë kam qenë aty, pasaj ne kaluam dhe ata po atëherë u vranë, do më thonë, ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë kjo momenti më i vështirë? Kjo ka qenë momenti dhe me i vështirë dhe kjo është ndoshta ajo, kjo është ajo të, që unë asë njërës ka mënduar që të vazhdoj të jetoj jashtë vendit, jashtë Gjakovës, jashtë Kosovës, sepse ne du të bëjmë për vendin tonë, du të ndoshta dhe të sakrifikojmë vetën dhe aq më shumë tani më, sepse u flet këtë që do të shkojë numër i madh, unë po ndëgjoj lajme dhe jam shumë i gëzuar se nuk është ai numër i madh cila ndoshta ka qenë propagandë që kanë melshu Kosovën, sepse ka jetë në Kosovë, edhe ne jemi ata të cilët secili e kemi obligim secili të bëjmë për vendin tonë, sepse mund të bëjmë diçka ende më shumë, ne jemi ata të cilët nuk mund të presim nga të tjerët që të na ndihmojnë neve. Ka edhe vendit punës veç duhet me kërku edhe me mendu pozitivisht për vendin. Ne jemi ata që duhet ta bëjmë ndryshimin. Gjithsesi, edhe kemi obligim. Më duket e kishit edhe një histori tjetër sa i përket çështjes duke shkuar në shkollë dhe luftës. Ka qenë ndonjë moment do më tonë shpesh, unë baj mend tek fshati e Dzërcë, pastaj në Krushë, pastaj në Piranë. Ishin këto ato shumë shpesh na kanë dalur neve dhe filluan gjithmonë, do më tonë kam përjetuar aty, i kam parë duke gjuajtur me armë, sepse u zhvillon të luftë para bombardimeve të NATO-s fshatë. Gjitha këto i ke përjetuar si një 15 vjeçar, 16 vjeçar. Ka qenë shumë e vështirë, shumë e rëndë, jashtëzakonisht e vështirë ka qenë, po edhe mbajnë mend kur filloi lufta ishte tek familja Jashari dhe në Drenicë, edhe mbajnë mend që u dalin autobuzës, funksionon të asgjë, telefona nuk kishim në atë periudhë, edhe unë nga shkolla, më thanë shkollë që është rrezik dhe na ndalen atë ditë mësimin, edhe unë fillova, isha në shkova në stacion të autobuzave në Prizren, për të shikuar autobuz, më s'ka për Gjako, por s'kishte, do më thonë, kishte vetëm për Prishtinë dhe mbajnë mend kur rruga atëherë bënim 3-4 orë, sepse shpesh kur bllokon të rruga këne, vazhdoja në Prishtinë, ka qafa dules, punktesh të mdha policore, sepse i kisha tezen aty, familjar tjerë, agjen, edhe mbajnë mend kur atë ditë duke shkuar me shikua autobuzë dhe nuk gjeta autobuzë për të këthyre në Gjakovë, dhe si shumë i ri, edhe ku fillova me qajtë, edhe kur e pash, prindrit ishin nisë nga Gjakova për të marrur me veturë, erdhën ishte një gëzim shumë i madh, por gjithmonë do më thonë, kisha atë mërzin, sepse kur zhvillon të lufta në fshatra, gjithmonë du të presësht edhe të kjo, edhe ishte shumë mërzi për ne, për të gjithë, por ishin vite tërta cilat nështë ashtë mirë ndo njerë me i rikujtu, sepse ne du të me bo diqka ma shumë për vendin tonë, sepse liria o gjoja ma shtrajtë, pa liria asgjë nuk duhet, fatë mirësisht e kemi lirinë,
dhe ne duhet të kontribuojmë si cilin në profesionin në vendin e vetë të cilin e takon, dhe kjo është arsyeja, jo që nuk i kam pasë mundësit edhe kërkesat që me dalë, ndoshta me jetu dhe me ushtru profesionin tim, sepse më ka ra fatmirësisht me profesion, me kry shumë trajnime në shumë vendit Evropës, në Amerikë, edhe kam pas mundësin, edhe kam, por nuk më shkon do njëherë mendja asë njëherë për me lëshu vendin. Sepse kemi në zanës të mrekullushe, shkolla shumë e mirë, shkolla muzikës në Gjakovë, shkolla që i plëtson gjitha kushtet, do më thonë bështetja nuk na mungon, asë prej instancave komunale, asë prej atyre qeveritare, kështu që ne nëse punojmë, i kemi edhe mbështetjen gjithmonë, unë e konsideroj kështu. Shumë e vërtet, pa punë s'ka asgjë. Të gjitha sfidave në për cilat keni kalu, gjithsesi ju keni vazhdu për para, për studuar, u tha pak më herët që keni përfunduar edhe në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, dhe keni vazhdu kështu të bëni punë pas pune. Gjithsesi. Përveç 9 viteve që tashmë gati po thuaj se po bëhet një dekad si drejtor në shkollën Prang Jakova, më trego pak për këto vite, më pas po kalojmë edhe tek pjesa e dera, se nuk mbaron këtu, po themi punët tua, që pas bëja ki disa punë në supe. Nërsa kam qenë edhe me fatë, unë gjithsesi do më thonë jam mundu me bo matë mirë dhe me punu në mënyrën matë drejtë dhe matë mirë të mundshme, shpesho më konsideroj që dhe ndështë të ndojherë gjatë punës ti me kompone i gabim edhe në udhecës shkollës, po gjithmonë ato kanë qenë pa dashje. Gabimet janë njërzore dhe janë për njërzore. Unë prapo them, jam e fatë që kam lindë në Gjakovë, edhe jam e fatë që e drejtoj një shkollë si që shkolla muzikës Prang Jakova, kena një staf jashtëzakonisht përgatitën, në zansë jashtëzakonisht mirë. Unë si student, në fakt, në vitin 2010, profesoresha Besa Shema Luzha, që unë shpesh në pothuajse në gjdoj interviste, falenderoj profesoreshën, sepse gjithmonë ne du të jemi mirë njësë për gjithë ata të cilët na kanë ndihmuar, se nuk jemi aksidentalisht në vendet të cilat jemi, po gjithmonë qenia njerëzore ka nevojë për ndihmë, për një mbështetje, por është mirë një dorë që të mbështet, ndoshta edhe një fjalë e mirë cilën të jep, sa mund të më qenë motiv shumë i madh, ose me e thyn një person, ose me çu përpara. Është një shprehje që thotë fjala dhëm më shumë se shuplaka. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë. Ndoshta një fjalë e mirë bën më shumë se çfarëdo ndihmë tjetër. Gjithsesi, ka qenë profesori Shal Besa Shema në vitin 2010 kur është kërkuar te Fakulteti i Arteve për zgjedhje dy studentë me përfaqësues Kosovë në Asociacionin Evropian Muzikantëve në Forumin e Studentëve, ku është asociacioni më i madh në Evropë për muzikë, edhe profesori Shal bën mend çfarë dhe tha i për zgjedhjen me shkumë me përfaqësues Kosovën Forum Studentëve, u gëzova shumë, ajo ka qenë udhëtimi im por në një vend jashtë, po themi, Kosovës. Edhe ajo ka qenë si një hapje e rrugës, një horizonti, edhe me mendu ndryshe profesionin tonë, sepse jam taku, po thuaj se me 30 student nga vendet të ndryshme të Evropës dhe jo vetëm, edhe pas taj mi ka hapë rrugët, pas taj tutje më kanë ftu dhe në vendet e tjera, kur më pas taj në vitin 2015 jam zgjedhur koordinator i Kosovës në Asociacionin Evropian Muzikantëve që quhet European Association for Music and Schools, për momentin janë 35 shtete aty, edhe unë jam koordinator i Kosovës që nga viti 2015, kur jam zgjedhur me votat të gjithë koordinatorëve të Evropës, me drejta të plota si Kosovë, ku atëherë mbajnë mend ka qenë në Rostock të Gjermanisë. Vitin që lëm pas, kena shku unë si koordinator, bashkë me një staf, një pjesë të madhe të stafi shkollës muzikës që drejtoj, konferenca radhës apo konferenca 30 me radhë këti asociacioni është bëjtë në Lyon, ku mu ka pranu dhe një temë që kam bëjtë, po ashtu ka qenë një provojë shumë e mirë, edhe kena kaluar jashtëzakonisht mirë, sepse edhe kolegë kanë pa diçka e metodat të ndryshme të mësimdhënies që kjo na animon shumë, ndoshta kjo është një mungesë për momentin në Kosovë se nuk ka trajnime shumë profesionale në anën e edukimit muzikor, flas për aspektin ton, dhe kjo ndikon jashtëzakonisht mirë, sepse ne fakultetet i kemi përfunduar, por gjithmonë është mirë me mësu metodat të reja të punës, teknikat të ndryshme, me marë përvoja nga vendet aty, zakonisht ku ka lindë muzika klasike nga vendet Evropës përëndimore. Nga vendi Gjores. Nga vendi Gjores. Do më thonë, si koordinator i Kosovës, kam pas fat që me shkun vendet të ndryshme të Evropës për marë pjesë në konferencë. Ne vitin e kalunë në maj, kena marë pjesë me 9 maj ditën e Evropës, kena shku me korin në shkollës mesme të muzikës Prang Jakova, me korin cilin e udhëheq që jam si dirigjen, këtë punë bëjmë në mënyrë vullnetore pa pagesë, po që bëjmë me shumë knatësi, sepse do njëherë administrata të lodhë, është pak e lëshme e mërzishme, si do mos për artist, edhe nuk kam dashur me qenë jashtë anës pedagogjike, pos që jam si asistent ka 10 vite në fakultetin e edukimit në Gjakovë, në programin fillor dhe parafillor, dhe më thonë,
Kështu që unë e maj edhe kore në shkollës mesme muzikës, në majnë që lam pas në vitin e kaluar, kena fituar qmimin e parë, me kore në gara të ndërkomtare të koreve, cilë është majtë në Bosnë e Segovinë, në Sarajevë. Ka qenë shumë e fështirë shkuarja aty, sepse ata nuk na kanë njoft as dokumentet, as shtetësinë, jo sepse Bosnia nështë, apo përshka problemeve politike cilat i kanë atje në Bosnë, ka qenë shumë e fështirë me u marë vizat, po thuaj se pa mundër, po jo monu maksimalisht edhe ja kum dal me i marë vizat për kretë antarë të korit. E kam bo me i natë e kam bo, veç për mësë mja u marë qatë vendin e parë. Po e burrem në vendin e parë, fitum. Po për të randaj po them, e kam bo ketë këtë situatë, veç për mësë mja u marë vendin e parë. Ka qenë vështirë, sepse ata kanë thonë praprakishë flamura i Kosovës njerën, kështu mësë përdorën, kom thonë që ju lutem nëse nuk na prezentoni si Kosovën e nuk marë pjesë. Edhe flamurin e kemi përdorën në skenë, kemi fitu qmim parë, tash si fitu qmimit parë në këto gara, ne po i organizojmë këtë vetë gara të parë të festivalit kërani në shkollën e muzikës për në Gjakovës, bashkë me drejtorin komunale të arsimit, nga data 3 dhe me 6 qërshorë, për këtë vetë 6 shtete i kemi ftu me marë pjesë, edhe pas taj nga viti jashëm, do më thonë nga festivalit 2 të të hafë me ende me shumë, bashkë po i organizojmë këto gara të muzikës kërani në shkollën e muzikës për në Gjakovës, ere, që nuk e kena pas, bashkë me drejtorin komunale të arsimit, me drejtoreshen dëruar Randa Kumnova, që po e bëni punë shumë të mirë edhe po na mbështet të jarë zakonisht shumë shkollën. Qarë ndjesi është kjo, sidomos kur e bën këto me pasionin matë madhë, edhe kur e thua që e bën vullnetarisht, e në fund të shpërblijet jo vetëm me qmimin e parë, por gjithsesi edhe me organizimin e një kompeticioni që në një tardë mund të bëhet ndoshta edhe shumë i famshëm edhe të vinë edhe kore tjera nga bota. Gjithsesi, sepse ne po startojmë njerë me 6 kore, me 6 tete, edhe Bosnin, është pa problem ardhja Bosnin, sepse tash këtu ditë do më thonë javën që vjenë, ka me diskutu dhe me Ministrinë e Punëve të Jashtme, me shiku mundësin si mundët më ardhë një korë jashtëzakonisht i mirë i Bosnë e Segovinës, Sarajevës, do t'isha shumë i gëzuar nëse edhe ata kanë me marë pjesë, do t'je Qipro, Turqia, Bosnë e Segovina, Shqipnia, Mali Zi, një korë shumë i mirë i Mali Zi, edhe po shikojmë, unë po besoj që kena mja dalë, nuk o me qenë shumë e letë, sepse organizimi o shumë i madhë, se cilin nga këtu 6 kore du t'i ketë diko 25 persona minimum anë parë, është edhe vështirë në anën financiore e bugjetore, mirë po, edhe me kërëtore në komunisë, ko kom bisedu pra prakish, kam qenë në takim bashkë me drejtoreshen, edhe jena në vigjilje të qlirimit, është muaj i qërshorë, edhe mu për atë po i organizojmë, do më thonë, atëherë. Po që na me korin pra prakish këna me shku më bursa me 15 dhe me 20 maj, kam ju dhe që korin, këna fitu me një aplikim, sepse kanë apliku shumë shtete, këna me shku në shkollën e njohër, ndoshta shkolla më pas në logaritën në Turqi, e Shahin Kaja në bursa, ku këna me performu me korin në koncerte, diko du të qëndrojmë 5 dit, du të kemi disa koncerte, jo vetëm aty, po si pas informatave, do të mbajmë një koncert pra prakesh në shkollën e artëve Zeki Mirem të Bursës, shkollë cilin i nga binjakzu shumë vite ma për para, po ma ndi ndodhi pandemija COVID-19, dhe unë dalim paksa, dhe kështu që ne pra prakesh do t'jemi në Bursa, nga aty që i bje pas një avë, do të organizojmë koncertin kral këto. Do t'jetë në Gjakovë, në shkollë në muzikës për në Gjakovë. Po mirë, e thua që është e vështirë një organizim i tjilë, po gjithësësi me vullnet dhe me dëshirë edhe me punë gjithësësi, po besoj që do t'arje dhe do t'ja delni në banë. Gjithësësi se objekt jo është që shëta shumë i mirë, infrastruktura nështë ta ma mirë së i përket shkollave të muzikës në Kosovë, e kena salën koncertale shumë të mirë, e në zonësat janë shumë të mirë, kolegët janë zakonisht mirë, një majën asin një familje, se shpesht tojmë, du të me funksionu, na jena, nuk jena asin një familje me mësimdansë, kam disa nga stofit cilit kanë qenë dhe mësimdansë të mi, qoftë në shkollë, apo në fakultet që punojmë bashkë, dhe kjo është knatësi, aqë ma shumë që jena të lirë, unë që shëtash ma përpara, na kena obligim me dolë me knatësi në punë, edhe nëse del me knatësi e do në punën, normal që ki rezultate suksese, po në zonës atë janë jashtë zakonisht mirë, jam shumë i lumtën. Ka mas pik dyshimi, sidomos të kjo pjesa kur keni rëmbyer çmimin e parë në komplet një shtetë tjetër, të rritë si do t'ja bëni ndarje çmimit, mos i leni, po përse që s'do t'i leni këta
tonë me konkurruse gjunata që do vinë me marë në iqmim. Une, do më thonë, përshkak që me qene dhe ma transparent, na kena me ndu këtë vetë kë festivalin në Gjakovë, mos më qenë garus, e tje ta më nësi fest, sepse është i pari. Ta të është... Po, ta më po festojmë, aqë ma shumë qena në muajnë qërshorë në qëllirimin në qëllirimin e Kosovës. Edhe kështu që mes me shpesh gora ndonjëherë të bojnë edhe keq. Si të mos artistët si ne jemi pak ma të mishëm se sa tjerët. Që nështë ta ma mirë ndonjëherë me qenë fes, me i pa përvojnë, me mësu për dirigentëve të ndryshëm, nështë ta kjo kishë më në animu ma shumë. Nështë ta edhe kuristët në këtë rast, gjithsesi, me interakcionin me kuristët të tjerë, të shtetëve tjera, të vendeve tjera, të ashtu mjetë në gjithë po din edhe gjuhën angleze, po besoj që do të gjindën. Gjithsesi, edhe antarja juristë, cila ka qenë kuratorja juristë në Bosnjë, profesoresha njohër, që shumë e njohën, Ana Babic, do më thonë, në superlativ, kishte fjallë të jashtëzakonisht mira, edhe kjo më ka jopë motiv që me vazhdu tutje dhe me punu me korin. Une, në muajnë dhjetor kam qenë në Amerikë, në konferencën 77 me Radh dhe Midwest Clinic, kanë marë pjesë 17,000 persona, ko konsiderë vetë në fatë që isha aty, këtu kam qenë me mbështetjen e ministrisë, me mbështetjen direkte të ministrës në Gjakovës, në Chicago konferenca 77 me Radh, dhe Midwest Clinic që u majtë një mujnë djetorë që lam pas, dhe kjo ka qenë përvoj shumë e mirë, jam taku me dirigent jashtëzakonisht një orë, kom pas faqë që jam taku dhe me dirigentin kërësor të bandë të sfërmore të shpisë bartë të State Departamentit, ku kontaktet normal që do të vazhdojnë, ta shikojmë që ka mujnë me botë tutje, ta shftes, javën e kalune, ku marë për me shku në mujnë mars, me 6 mars, me një konferencë shumë mirë të koreve në Pasadena, në Kaliforni. Edhe po besoj që edhe du tjetë një përvoj shumë mirë. Po nuk has një performansë në shtëpinë e bardhë, da? Nuk i djeta? Ander, shumë më marë. Ander, po prandaj po temë, sepse me punë andrat të realizohen, dhe pikrish me këto kontaktet në cilat realizohen në përbot, kështu edhe vjen deri tek performansa e tilë. E pak na kena performu, vitin e kalun, kena performu edhe në salën e një orë dazmot të Vjenes, kum kam dirigjuar kesrën e shkollës, bashkë me instrumentist një orë Vjenes, kena... Kjo ka qenë një pi andrave të mija me performu në djepin e kulturës, si që është Vjena. Kena qenë edhe aty, e kjo në shpinë e bardha shumë e vështirë, e kam qenë, e kam vizitu Washingtonin, kështu në shpinë e bardha, po nga jashtë e kam po, jashtë hekrave. Unë, do më thonë... Kur më stuaj, kur thonë? Gjesin, unë jam pjesë e Kosovës, Evropën, po me Amerikën jam shumë i lidhur, sepse që nga viti 2009, kom pas fat me i kry shumë trajnime short-term schooler në Drake University në Iowa, në Des Moines, trajnime profesionale për solfeggio dhe për kore, nështë ta 12 herë kam qenë në Amerikë. Dhe me tash, kam marrë një përvoj shumë të mirë prej Amerikës, unë edhe si person, si individ, si shqiptare, du shumë Amerikën. Edhe gjithmonë kam pas ander me shku në Amerikë, me marë përvoja shumë të mira, edhe i kanë metodat jashtëzakonisht mira, shumë të oferta metodat amerikanit punës, edhe ato po mundona me i përdor me nxënësat tonë, me nxënësat e shkollës muzikës, edhe me studentet cilit jam asistent dhe bashkëpunëtor jashtëm në Universitetin Femija Gani në Gjakovë. Shumë mirë, tani kjo eksperienca përmend pak më herët çështjet administrative, çështja menaxheriale në shkollë, dindë me të lotë pak, si ja bën, apo po e kompenzon me këtë pjesën vullnetare më pas tek pjesa korit? Tash jo më fatë se për vitit kalun në shkollë e kom edhe një sekretore të shkollës, kemi edhe një koordinator të shkollës që jemi si një ekip shumë i mirë edhe jemi të indo puntë. Kjo është shumë e mirë se kemi qenë pasekretar shkolla, një shkollë me numërt ma të nxënësave, me shumë aktivitete, edhe puna drejtorit shkollës nuk është të nanë shkollë, është natyrë tjetër specifik, me dalin 8 dhe me shkun shpinë 4. Vëthuaj se 12, a ma shumë orë, duhet me qenë aktiv me shkollën e muzikës, ki evente që janë në mbramjen, pushimet pranverës, dimrit, festat e ndryshme, po është knaci. Është përmbushse. Po, edhe pse ndo njëherë administrata din me të lodhë, edhe natyra punës nështë është e tilë që se cili që vjen kërkon të qka do në gjithësysh me e marë, me qatë kërkesin e ka, me u realizu, po janë shumë kërkesat cilat normal që nuk mundën të realizohen gjitha sepse janë disa pa bazë, e në fillem jam dje shumë keq, me shumë emocioni ku marë gjana për shemëll, kër vjen një fmi me apliku në shkollë muzikës edhe a i test nuk e kalon testin,
un prapë mërzitna për ata fëmijë, po mundona me gjetë fjalët më të mira, me diskutu bashkë me fëmijën, ndoshta edhe vetëm, me gjetë mënyrat ose I them, a dhe kema provu prapë vitin e ardhshëm, se je shumë ofër, duhet me gjetë mënyrën si, është shumë e vështirë, po veç komunikime, do më thonë, është qelësi suksese, duhet me komuniku dhe me I prit gjitha palët, se asë një palë nuk vjen kot me hup kohën, se ka punë shumë rëndësishme, ti duhet me I prit mirë, edhe me I përcjell mirë, edhe one, për thamë, 99% ma shumë me palët të cilat vinë, do më thonë, dalin të knaquna edhe e kuptojnë është atë përgjigjen time që nuk është ndonjëherë pozitive, po që veç me bashkëbisedim zgjidhen gjana, ato është punë e vështirë administratë, ta si do mos për artistët, se cili me artë që mirët, jo vetë me muzikë, po edhe me artë të tjera, letrat nuk I donë. Jam pak të mundinshme letrat, po që nështë edhe ju me mësu, se ka vite tashme në shkollë, edhe nuk e konsideroj diçka të tjerë zakonë që shtirë, në 8 vite kam qenë drejtor, ma ndeni vit jo, edhe kam thonë mua nuk du më u këthy në postën e drejtorit, po ashtu kryuan gjanët, kishtë kërkesa dhe prej stafit më u I këthy për sëri, edhe në ditën e fundit I kam dërgu dokumentat vitin e kalun, so në 1 vit pastaj nuk isha drejtor, kam qenë në internship të u kry të kori fëmijëve të Vjenës, kori me I mirë botënor, edhe aty kam qenë vitin e kalun, ku edhe këtë do më thonë ma ka mundësu Ministri Arsimi, Shkencës, Teknologjisë, me marë pjesë, ka qenë ander, e imja dhe kjo, se shpesh, jo shpesh, por në librat historisë muzikës kena mësu për korin e fëmijëve Djenës, ku ka qenë Zanz Hajden e kompozitorët matë njohër botëror, edhe ka qenë, jash zakonisht e bukër me qenë pjesë ati intershipi, me marë pjesë të korin e fëmijëve Djenës, ditën e fundit, kërëm këthy në Gjakova, dit I kom dërgu dokumentat, edhe më bajnë manë që I kom dërgu me post, se ka qenë vonë shumë, I kam, sepse I e kisha kërkesën e stafit shkollës edhe personave tjerë që mori këthy, edhe pse familja s'ka pas dëshirë mori këthyun për sëri, se është punë, jo e ledë, përdu shpesh me lanë familjen, unë e kam një vajzë 3 vjetë e gjysë, kështu që e kom lanë pas për periudhen, edhe shpesh do më thonë unë, nuk ndina shumë mirë se po e lo familjen anash. Në këtë rast, edhe kjo pjesa tjetër është pjesë familjes. Po që, edhe, ja me faqë që po ma mirë kuptojnë këtë dashnin teme që e kam për shkollën, se unë e konsideroj shpi, jo shpi dytë, po shpi. Andaj e thash, pjesë tjetër familje. Po, unë e shpesh nështë ta vendime që I marë, tu e dorë shkollën shumë, e tu dorë shme rrujtë shumë, nështë ta neherë silna, se di që shme tonë, pu se është shkolla jem. O, unë e konsideroj shpi, për që ato, si kur shpin time, e kjo është mënyra, jam pak fenatik e rujtjes shkollës, jam ambientit, pas tërtis. Edhe pa dyshim, normalisht, me gjithë këtë dashni, me gjithë këtë mirënjohje që pas këtë, atër normalisht që kanë kërku edhe stafi dhe gjithë këtë stafi. Jo, komplecu dëshiren. Shumë prej stafit janë në mësim në Zanz të mitë, cilet kam qenë kujtë histori tyre, po janë jashtë zakonisht mirë. Dëmë besom një jo që po e thëmë, po jo me fatë. Edhe kjo është arsye që po qëndroj në shkollën e muzikës për në Gjakova. Pas ke realizu disa andra që I pas ke pas, po theme ashtu në sirtar, cila përveç asaj shtëpis të bartë që u përmend më herët, cila do t'ishte një andër tjetër e cila të doje me pa tjetër që të realizuaj? Në një performansë ndoshta? A disim, ne me nëzonësat në fakt tashme, se ne dhe tyra ime është me punu për nëzënsit. Edhe me shikus që sa më shumë me ingrit në anën profesionale stafën, edhe më së më jo bluku rrugë, se shpesh dijim të qenë shumë protokolarë, edhe të dosh me umarë shumë me letra, nështë apo I bojmë dome edhe stafit. Unë e thamë që nësa I staf nuk vjen me gëzimë në punë, edhe njej, do më thonë, nuk shkon, edhe me nëzë pretë me përfundu vikendi, I marën punë, asë gjas kam bo, shumë më varët për drejtorit institucionit të dhecit, që sa din me I majtë stafin, unë nuk du që stafin me më pas frik mu. Unë e thamë, na frik duhet me I pas vish prej, nëse e shef luanin për para, tigrës, këna përse me pas frik prej askujt. Unë me thamë, vish me dialog. Edhe unë, ndër gjithmonë, e kumë pas që me pas frim shumë pozitive në shkollë. Shpesh letrat, unë po thamë, din me na hup energji tjash zakonshme, edhe unë e shpesh thamë që kena fillu, ndoshta me kalu ma shumë në administratë, si sa më u fokusu, e mësim dhani, sepse të marrë shumë e dokumenta, edhe nuk kanë faj që stafi lodhët.
janë disa procedura administrative, besomni që nuk janë të leta me u marr për stafet shkollore, se shumë mendojnë që mësimdhënësit shkojnë në shkollën 8, 12 kthehen në shtëpi dhe korxhos kanë bërë, kanë pushime shumë. Po besomni që do ku të kthehen në shtëpi mësimdhënësit shumë punojnë, shumë angazhohen. I kanë propilimin e planeve, të cilat i bojnë propilimin e planeve dymujore, e shumë administrat plane ditore, të cilat marrin kohë jashtëzakonisht shumë. Nështë ta i shojnë mësimdhënësit që rrinë 8, 12, 14, 1, dhe sot përfundon, po ata kanë shumë punë tjera. Plus na nuk duhet me i lodh shumë stafin edhe me i mërzit, sepse dhe ata duhet me qëndru me familjen. Se nëse një fëmi nuk e ka shumë ofër prindin me qëndru, ato pasohet janë jashtëzakonisht negative. Edhe na si udhëhec, unë s'po them që duhet me i mbyll syt, po duhet me qenë ndihmues, jo me qenë kritikues në stafe. Sa dhe nuk kam qef me më kritiku, qoftë edhe drejtoresha ime, po duhet edhe a kritika me qenë disi jo me undi keq, nëse nuk i dëshirë ty dikush me thonë diçka me vepru dhe ti mos u sjell në atë mënyrë. Unë s'po them që nuk bojmë gabime, qoftë edhe unë si drejtar, qoftë edhe stafin do njëherë, po është mirë që ato gabime mi minimizu. Edhe ata mësimdhënës shkret me pas kohë me nëjtë dhe me familjet e tyre, me fëmit, me familjarët e tyre, e jo këtë kohë në presione, me ishenu, edhe pas orarëve të punës, e-maila, une do më thoni shmangna për kontakteve, dërgimit e-mailave pas orës 16, sepse dhe ata i kanë edhe jetën e tyre mësë me i shqetsu. Do më thonë, andër e kam pas që me kryu frymë pozitive, edhe po besoj që ja kam dal, edhe kështu une po mendoj, po edhe nga stafi cilët komunikoj, nështë ta dhe nuk ma thojnë këtë konë, po në i thomë që dhe kritikom në i thumë një përgjana cilët ju nuk keni dëshirë me bo, unë po mundona edhe me përmirësu vetën, nështë ata shpërvoja më kam su me vepru, dhe unë jam si tip pak ma fleksibel, po gjonat për kryen mirë, kjo është më rëndësi, unë e shpesh kur bisedoj edhe me drejtoreshen, i thom që është shumë rëndësishme që ka sukses e shkolla, në këtë që ato i bojmë për me pa sukses. Kështu që andra jeme kishme qenë që në zonë sa tonë me fitu në garat ma prestigjose botnore, në zonë sa tonë janë që janë të studiu jashtë, për shemëll në Gjermani, në gitarë klasike, ka qenë njani pranun në Freiburg, njani në Münster, pas të e kena një ishë në zënës që është në Vjenë të studiu, një ishë në zënë se po ashtu në Vjenë, këto janë ato të cilat bojnë me kuptu që puna që cila po bojnë nga mësimdhënës të shkollës është mirë, se në këto vende me u pranua shumë e fështirë në akademitë muzikës, pranua një numër shumë i vogël, edhe dhe më tonë vetë fakt që janë të pranu dhe kanë sukses e këta ishë në zënës atonë, puna është të bo mirë. Duhet me ndryshu disa gjana, disa udhëzime administrative, si do mos për shkollat të artit, shkollat muzikës. Unë kam bisedu me ministren, se kom pas faqe, kom pas dhe drejtoresh time, zoni në Gjakovës, edhe unë prapë, do më thonë, kam shumë shpejt do të keme kontaktin me ministren për disa gjana cilat duhet me ndryshu në shkollat profesionalet muzikës. Edhe ndoshta me qenë linje veçantë buxhetore që nxënës atan me marë pjesë në për gara të ndryshme, sepse ambasadorët matë mirë një ma thuët që është sporti, arti, gjithmore, edhe me këto për kena suksesin i vanë atë që vogël e me pas atë shumë talent, dhe më thonë nuk ndodhë, unë po besoj që nuk ndodhë në vendet tjera. E kështu që për kërra financiare nuk ka që po mungon, por nështë ta duhet me u gjetë në një ligjore linjat bugjetore, se dhe këta janë të njëjtë, dhe drejtorit komunalit arsimit dhe komunat, dhe shteti, ministrit e linjes, dhe janë të kushzun, jo që nuk kanë mjetë e financiore, por nuk kanë linjë ligjore bugjetore. E duhet me ndryshu disa gjana, që është për të mirë për gjithshme gjitha shkollave të muzikës. Edhe në këtë rast përfitojmë fëmijët tanë, e ardhmja jonë. Po, po, gjithësësi. Ishte shumë kënaqësi që të pata në studio Katriot, falenderoj shumë për gjitha këto informacione, rëfimi, e shumë qka tjetër, ju uroj shëndet në gjitha, edhe sa ma shumë performancat bukra, po gjithashtu edhe rëmbimin e qmimeve të para, me qenë sa ashtu edhe kishit njësë. Po, po, e falim dhejët atër jo, është tjera parë, kam qenë shumë televizion, është tjera parë dhe jom di shumë mirë, undiva shumë rehat. Mjanë shumë mirë. Ju përgëzoj për punët të cilin e të ju bo, sepse ju kam për cilë. Shumë falimderit. Falimderit për gjitha, shëndet edhe po shfrytëzoj rastin me uru ditën e pavarësisë së Kosovës. Shteti letë ecën rrugën më të mirë të mundshme edhe ne të bëjmë sa më shumë për shtetin tonë, sepse shtet relativisht i ri dhe ne duhet të bëjmë shumë edhe gjaku i derdhur i dëshmorëve, do më thonë, të mos humbet asë njëherë dhe këtë kemi obligim
moral të bëjmë ende më shumë për vendin ton. Kosova, Kosova shumë e mirë, kemi njerëz shumë të mirë, vetëm duhet ne të punojmë secili në linjën e vet, në atë vend punimin e vet të cilën është pjesë i takon dhe për të cilën paguhet. Ishte shumë kënaqësi edhe një herë kasrot, ne jemi ata që do ta bëjmë më mirë. Gjithsesi, edhe Kosova ka të ardhme shumë të ndritë. Faleminderit. Shikoj dashur të ngadalë kështu i ka ardhur fundi këtij edicioni. Për fund falenderoj gjithmonë ata që kujtesën për ne, Patos, Avicena, Platforma Telkos dhe Liri.